Kandidati Partisë Socialiste për deputet Petro Koçi ka vijuar takimet e tij me strukturat e Partisë Socialiste në zonën e Libofshës. Takimi i vijues ka qenë në fshatin Adriatik, një fshat me potenciale turistike e bujqësore, por edhe me kontribute për Partinë Socialiste. Petro Koçi është takuar me gjithë banorët e socialiste të këtij fshati të vogël myzeqar, duke i falenderuar për kontributin e tyre në gjithë betejën politike të Partisë Socialiste dhe duke kërkuar kontribute edhe më të madhe në 25 prill, e cilin e quan kontribut kombëtar. Adriatiku, është prehur kandidati Petro Koçi, është fshati ku në 29 maj 1994, në tavolinat e komisionerëve të qendrës votimit, nuk ishte silolaps, por pistoletat e horrave të Berishës. Ne kemi një provë të madhe kombëtare 25 prill dhe besoj është një kontribut dhe një lloj sakrifice që ja vlen. Ashtu si në vila unë dua të falenderoj të gjithë ata që ndër këto vite betejash politike kanë qenë në krye të punës së partisë këtu në fshat. Por natyrisht dua që të falenderoj dhe të shpreh mirënjohje edhe veteranëve të partisë këtu, të atyre viteve shumë të vështira, viteve 90. Unë kam qenë këtu pikërisht në këtë vend kur bëheshin ato zgjedhjet për gjakura të 29 maj 94, kur bëheshin zgjedhje pjesme për kryetar komune. Dhe pikërisht këtu kam parë pistoletën mbi tavolinën e komisionit në këtë fshat. Mos të më pastaj gjithë procesin pështirë të asaj dite, me fyërje nga më të ndryshmet, kur horat e Sali Berishës nuk ishin ardhur për të ndjekur procesin zgjedhor, por për të grabitur votat e myzeqarëve të gjithë Libofshës, për të marrë pastaj një mandat që ngjyrën e kishte të përgjakur, me vërtet me të përgjakur, sepse dim shumë mirë që shumë njerëz u goditën. Kandidati Petro Koçi ka kërkuar të gjithë socialistëve të këtij fshati të punojnë për çdo vot në dobi të Partisë Socialiste dhe pjesëmarrje maksimale në votimet e 25 prillit për të garantuar mandatin e sigurt të kësaj partie për të tretën herë radhazi. Së dyti, dua të vlerësoj punën që keni bërë gjithë këtë periudhën e fundit për të skanuar listën e zgjedhësve dhe për të punuar me çdo zgjedhës në mënyrë që ne në datën 25 prill të garantojmë një pjesëmarrje 100% të elektoratit socialist dhe për të votuar pa mungesa alternativën e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste në qeverisje.